A room full of reasons to look into the future and mirë arsye për të parë drejt së ardhmes, dhe jo një të ardhmes të largët, por të afërt, me optimizëm të vërtet dhe me buzëqeshje të madhe në fytyrë, sepse nuk kam më dyshim që edhe pse kompanitë e përfaqësuara këtu në këtë sallë vlejnë miliarda, ata dhe këta nuk paguajnë bileta avioni për hiç më zgjë pra për të ardhur këtu në Shqipëri. Jam i sigurt që të gjithë zotërinjtë e pranishëm në këtë sallë janë këtu për shkak të arsyeve të bizneset dhe për shkak se kompanitë e tyre janë këtu për të investuar dhe për të u bashkuar neve që të bëjmë jo vetëm Shqipërin për mbarë rajonin ta qëjmë për para dhe në përmbyllje do të doja që të doa të rikujtoj ish-Presidentin e SBA-s Donald Trump gjatë një takimi in NATO që patëm në NATO, a i mbajti një fjalim të gjatë se sa e rrezikshme ishte që të mbështeteshe dhe të gazi rus dhe a i gjithashtu shtoi se ishte për të ardhur keq që të mos të gjenim më të mirin, më të bukurin, më mjedisorin gazin e dëngët Amerikan, por koha dëshmoj se na u desh të përballnim këtë varësi të tmerrshme dhe pasojat që sjell kjo varësi dhe i provuam këto gjëra kaq shpejt në kohë dhe investimi pra për të dalë jashtë për të kapërcyer këtë situatë. Nuk flet vetëm për para, për projekte që kërkojnë kohë, janë investime pra që kërkojnë kohë dhe praktikisht jemi këtu së bashku që të rendim gjithë së bashku pa humbur kohë dhe nëse kjo për kompanitë mund të krahasoj pa trysni, por për Shqipërinë është një shenjë mirë dhe omeni mirë pra, sepse këtë do të thotë që ne duhet hecim pra më shpejt se herë të tjera për të realizuar këto projekte dhe për të krijuar tërë këtë arkitekturë të re të sektorit energjetik shqiptar, i cili disa vite më parë kurkush nuk as mund ta imagjinonte, ndërsa sot e kemi në dorë thjesht ta bëjmë të mundur këtë gjë. Dua t'ju falenderoj të gjithëve për praninë tuaj. Dhe e kam zot ta them, por më duhet të falenderoj ambasadorin amerikan sepse ajo ka qenë kur themeli në hapjen e një dere për punë të vërtet dhe investimesh vërtet të mëdha në vendin tonë, që ka të bëjmë me pjesën më themeltare të jetës sonë të përditshme në ditët e sotme, që është pra furnizimi me energji dhe varësia energjetike. Pra, dhe pse kam zot ta them këtë gjë për arsye sepse të falenderoj për ndërrit nuk është vërtet shumë e kënaqësisjellse, por në të njëjtën kohë jam vërtet mirënjohës dhe më duhet të them që pas 30 vitesh që na kanë furnizuar ato me parime dhe standarde më së fundi SBA-ja po na jep vërtet karburant pra energji, nuk e kam për natyrë, por jeta kështu e ka dhe prandaj më pëlqen, na pëlqen ta jetojmë këtë jetë dhe që të jemi në partneritet me ta dhe që jemi të gjithë së bashku këtu me ta që na vëzhgojnë, sepse ata gjithmonë thonë ju vëzhgojnë. Faleminderit.